Kështu e presi në shtëpi Lunën dhe mami Kjarën. Luizi dhe Kjarë janë tashmë prindër të një bebushe e emris cilës është Luna Marie Ailey. Pasit në sotme, në përmjet një video të shpërndarë në rjetin social Instagram, moderatorja Kjarë njoftoj se Luna dhe të shkonte në shtëpi me mami dhe babi. Tek sa kanë bëritur, Luna ka gjetur një surpriz të bukur në hyrje. Mirë se erdhe në shtëpi, Luna Marie Ailey shkruante. Dhe Kjara tashmë e ka postuar në Instagram. Tani të gjithë jemi në pritje të një portreti familjar të mami, babi dhe Lunës e vogël. Pasi dirë më tani nuk kemi parë më mami Kjarën as gjukundi, duke tashmë sa jo ende nuk e ka marrë veten që nga momenti kur ka sjellë në jetë vajzën e saj.